Ndalimi i urinimit, thot, në vendin ku lahesh, a është veç në rast se uji është që nuk lëviz apo në çdo rast? Të falt Allahu, po boja atje ku duhet bo. Sot në ruj. Djetarët diskutojnë për sa i përket, pra, vendeve ku lahesh në kohën tonë, që është vend i caktuar, pra, ku rrjedh uji, është me pllaka e tjerë. Dhe pra, në bazë të asaj që flasin është se përderisa sigurohet që uji, pra, rrjedh dhe lahet, pra, pa pastërtia, atëherë disa prej tyre thonë nuk ka problem. Gjithsesi, bazuar në hadithin, pra, është e urryer dhe mos me i hap portën vesveseve, pra, se ndodh që pikon një vend në robë ose në trup dhe mund të hapet porta e vesveseve, pra, është ujë apo është papastërti. Kështu që boja atje ku ka vendin dhe lahu ashtu siç ka hije.